Edhe ky sezon veror, megjithëse I pazakont, nuk I ka ndryshuar pamjen që të ofrojnë rrugët e Durrësit, veçanërisht gjatë fundjavës, ku për jashtim nuk bën as autostrada Durrës-Tiranë. Ndërkaq, ndonë se jemi në muajin shtator, plazhi vijon të jetë një nga destinacionet më të preferuar gjatë kësaj periudhe, edhe si pasojë temperaturave të larta, duke shtuar ndjeshëm fluksin e automjeteve. Këto pamje janë të njëjta në çdo rrugë që lidh zona turistike të qytetit bregdetar nga mëngjesi deri në mbrëmje. Duke nisur nga autostrada Durrës-Tiranë dhe duke vijuar me segmentet rrugore Shkozet-Plepa, ure Relanit-Plepa dhe në rrugën dytësore në drejtim të Golemit, situata është e njëjtë. Ndërkohë, brenda në qytet problematika thellohet edhe si pasojë punimeve paralele në disa nga nyjet lidhëse. Rehabilitimi I segmenteve rrugore ka shoqëruar të gjithë sezonin veror duke krijuar kaos dhe trafik. Shumë prej tyre janë ngushtuar, duke bërë që drejtuesit e automjeteve të humbasin minuta të tëra në pritje. Jo rrallëherë, ata zgjedhin rrugët dytësore, duke krijuar edhe në këto raste rradhë të gjata dhe bllokim të qarkullimit. Për këtë situatë të përsëritur, nuk është gjetur ende një zgjidhje as nga policia e qarkullimit rrugor. Edhe në mbrëmje, gjendja është e njëjtë. Automjetet e bllokuar në trafik në segmentin nga rruga Taulantia deri në zonën e Turilave, si dhe hyrja e qytetit bregdetar, tregojnë kaosin në qarkullim në Durrës. Edhe kur masat shtrënguese janë në zbatim.